Na jem të volë për pa balotazh, nuk jem të volë për balotazh, nuk pres balotazh. Rezultatin e pranoj çfarë do qoftaj. Nuk him koalicion me askan përveç me qytetarin. Dadaroz është Memli Krasniqi. Shevat nuk i kum shok shdy, bo e lypin ka vak. Saj përket rezultateve. Ju i kini po rezultatet e exit pollove. Unë jam me çdo respekt për punën e tyne, për mundin, po e dini që edhe në zgjedhje tjera shumë herë, kam thonë që nuk ju besoj aty në rezultatet, sepse rezultati për neve është veç kur del nga kutia e votimit. Na e dojmë që gjithë veshguste komisionerët t'jenë përqendrum në votim, në numërim, sepse na dëshirojmë që çdo qytetar kujtja ka besu 4 vjetë e ashme me qeverisë, leti del vota dhe kush fiton, unë jashtri dorën. Jam i bindun që ne e marrim me herën e parë, nuk kam e pas nevojë për herë dytë. Po si qëndroj rezultatet, ju kanë treguar ndër çfarë të zgjuar nga iniciativa juaj? Keni informacione nga kutia e votimit? Gjitha rezultatet që jemi të marrë, jemi bind shumë të udhëheq karshi gjithë kandidatëve tjerë. Kur themi 6 kandidatë tjerë, na vetë jemi të vri në çdo vend votim. Mund ta kem ndaj votim që e jena mropa tyne, por në shumë icen jemi përbara dhe presim rezultat pozitiv. Me balotazh apo pa balotazh? Na jem të volë për pa balotazh, nuk jem të volë për balotazh, nuk pres balotazh. Rezultatin e pranoj çfarë do qoftaj. Na presim për mu m'intereson me i pas 50% edhe një blet votim ma shumë. Kjo për mu është me qeveris, me qytetar kampion edhe për 4 vjetë. Në rast balotazh tani të gatshëm për koalicion pas zgjedhur me parti tjetër. E kom thonë me 10 herë, edhe para 4 vjetë, edhe para 8 vjetë, nuk him koalicion me askan përveç me qytetarin. A keni ndonjë mesazh ndoshta për Partinë Demokratike të Kosovës? Keni pas një fushat siç e përmendët goxha? Sonte jemi të qetë, të relaksume e presim rezultatin. Për Partinë Demokratike, partinë tem, sepse kum thonë unë jam Partia Demokratike, jam shumë ma Parti Demokratike se këtë bashkata, sot e kanë të shmu se so janë ata, une do të flasë mas rezultatit dhe mas zgjidhjeve. Nuk flasë përbora, sepse nuk kom nevojë me bo komente, ata e kanë bo veprimet e veta, ne tonat po ecëm përbora, presim rezultatin shumë qetë, dhe unë e këthash edhe njëherë, çfarë do rezultati që të vjen, na e pranojmë. E presim rezultatin që me të parën me kalu. Të qeni të poshtë në 28%. Në rast se një Dadaroz është propozuar, sa mendoni që shkon përqindja në këto zgjedhje? Dadaroz është Memli Krasniqi. Bedelat e tij janë të tjerë. Dadaroz nuk ka kalu dhe nuk ka lënë drenas. Sepse janë edhe momente ka herë kërkuat edhe nga shepat e tyne, kështu që unë ju du me konë profesionist, jo me konë të shantazhum ose të blem nga dikush tjetër. Ju falenderoj, jeni konë shumë korrekt. Shepat nuk i kum shok shdy, bo e lypin ka vak. Faleminderit. Unë kam dëshirë me bo pak shako edhe mjë po dhe juve se so i mbroni shefat e ju, bro. Po i mbroni, mirë po i mbroni, bravo. Na ju respektoj, ju falenderoj për raportim shumë korrekt sot gjithë ditën drenas. Pranë zyrat e Partisë Demokratike, jam aty, jam shefi i Partisë Demokratike për këtë vend.